Bismillah ve salatu selamu ala Resulillah thumme emma ba'd. Jemi te kapitulli i gjumaz, edhe e cekëm se kujna përkon është obligim e përkend nuk është obligim e namazi, disa e cekëm për fëmijo, për femna jo, për qmendurin jo, si kurse edhe namazet tjera. Edhe tash, qka i shtohët, gjumaz, vlen për gjumaz, e nuk vlen për namazet tjera, musafiri. Edhe kë udhëtari e musafiri, edhe kë nuk e ka obligim me e falë gjumaz. A bon me e falë, bon me e falë, por nuk e ka obligim. Bile, nëse rëthanat ashtu ta imponojnë, je, do të vi ma vonë. Ju në themi në thotë edhe duhet me e falë. Sepse thamë kjo po ishtuat gjumaz, a i qmenduri se ka obligim asë një namaz, jo vetëm gjumon. Fëmija krejti vogël edhe kjo nuk mirët në logari, nuk kërkohet prej tina. Nërso musafirim gjumon se ka obligim, po namazet tjera drekën e ka obligim, namazet tjera e ka obligim, pra kjo vlen vetëm për gjumon. Sepse ka ndodhë që pejgamberi, ali që rafë sëram, ku është argumenti do të thotë, se ka ndodhë pejgamberi, ali që rafë sëram, si udhëtar e ka falë drekën shkurtum, e ka falë ikindin shkurtum edhe jacin shkurtum. Ndo njëherë, soj për këtë kësoj kohë, ku është kohë e gjumaz, ndo njëherë e ka falë drekën, pasaj ka pritë me i kohë ikindis, e ka falë ikindin kohët vetë, ndo njëherë i ka bashku drekë edhe ikindin. Nëse shtrohet pyetja, kjo mund ndodhë që ka vepru kështu pejgamberi sa selam, jashtë ditës gjumo, ku po edhim, bas këti argumente, bas këti hadithi të Gjabirit radiallahu an, a monëm na me vërtetu edhe me u argumentu se kjo vlen për gjumo, po dhe drek i kindi, mundohet qëfar dite me konë, tjetër. A keni qartë? Po e kem pra argumentin shumë të fortë, Sahih Muslim, prej Gjabirit, radiallahu an, i cili thot, në haqin lam të mirës. A jashtë përbëna këtu dikë? Në Arafat, ditë Arafatit, cila ditë u konë, e dim, ditë a gjumon. Sepse atë ditë, ka shumë mësime që kanë dzirën prej këti haqin lam të mirës, shumë për stepri. Për haqje, për shumë për haqje, po se po. Po dhe për gjona tjera, këtë dit, ka zbrit pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, pjesë e hadithit, të ret, të sur el maide, el jo me ekmel të lekum dinekum, o etmem të aleykum ne emeti, o radit të lekum në islam e dina. Sot, jo përsosa fen juve, jo plotsova dhuntin, etmem të e bona tamam, nimetin, dhuntin time ndajush, edhe jo më razi, raditu, jo më razi, jo më i knashon që i stomë me konë feja juve. Për këtë ajet madhështor në edim, po ashtë madhështor e ka prek edhe një jahudi. Ka thonë kjo ajet madhështor të koka, dhe po i thotë, Umer të radullan, kur ka qenë halife, e keni ju një ajet, të këshmi pasna, a dit kur ka zbrit ajet, e këshmi bu, bajram, fesën. Ka thonë, cilë është ajet? Ka thonë, el jo me e këmet lë Po e tregon këtë ajet. Thot kur ka zbrit kjo ajet, i na kon në Arafat, e u kon dita gjumo, na dy fish pe bojmë fest, bajrami javor, cila dit është? Gjumoja, po e festojmë, gjumo ka zbrit. Bajramin, kurban bajramin, gjithashtu po e festojmë, gjitho vjet. Dy fish na po e festojmë, e ka ullë kryt jahudia ka shku. Po e festojmë që o ke dit kur ka zbrit kjo ajet. Jo që ishko me nduhune. Pra ditë që është dita gjumo, edhe tash po e përshkruun Gjabiri që ka ka bo pejgamberi sallallahu aleyhu sallam. Po thot, lemma wasala batne luadi, jo me arefe, kur erë ditën Arafatit, në lugin, pejgamberi sallallahu aleyhu sallam.
nezele fe khatabe nase. Ka zbrit prej derës edhe ka mojt hudbën, hudbën madhështore. Çka është e hudbja? Lam të mirëse. Pastaj çka ka bu? Thumme ba'del hudbeti edhenel Bilalun. E thire zonin Bilalit, pas që ka përfundu hudbën pejgamberi alayhis salam. Mirë. Thumme e kame fe salla dhuhre. Pastaj boni kamet edhe e fali drejken. Thumme e kame fe salla al-asre. Pastaj boni prap kamet e fali ikindin. Hudbën e kamajt. Mirë po thot nuk po thot gjumon, po thot drejken e ka fali. Njo e dyta, boni kamet, dyher boni kamet. Për gjumon bëhet njerë kamet. E treta, një hudbe kamajt, për gjumon mon dy hudbe. Duhet pak me ndome një pushim hudbën prej hudbes. Vjen ma von edhe tema e hudbes. Kështu që, pa kur far dyshimi, në këtë rast, i ka ndodhë pejgamberit a.s. dita gjumon, ka qenë musafir, jashtë vendit, edhe nuk e ka fal gjumon, por e ka fal drejken edhe i kindin. Edhe i ka shkurtu, edhe i ka bashku. Këtë haditha, po e transmetu muslimin në sahihun e ti, me shka thot, Ibn Uthejmini, është argument i fort, pa diskutushëm, pa kur farmohimi, argument shumë i fort, se musafiri nuk e fal gjumon në ditën e gjumon. Namazin e gjumon, nuk e fal ditën e gjumon. Nuk e fal. Nëse janë një grup vetë, kanë udhëtu, janë dikun. Qëtash, ka hoqë me sty në shambu. Nuk ka problem për me fal gjumon. Ka hoqë aty. Ka njerës, ka gjemat. A pe falim gjumon? A me falat e gjumon? Ja. E falin, drejken e falin. Nëse dojnë e bashkojnë, s'ka është ma mirë, nëse janë në lëvizje e sipër, atër ma mirë është më bashkojnë dhe me ikindi. Edhe, e falin drejken e pastaj, e falin ikindi. Po, te kishtë e falë pejgamberi a.s. Namazin e gjumaz, si uthtar, pa kur fardyshimi se ish ardhë lajmi dere të na. Ishin ardhë hadithet, sërë kena thonë, Allah subhanu wa ta'ala nuk e mshef fen prej neve. E me këthon, ditë në gjykë me të pytë, pëse se ki falë? Gjymon, jekon u thtarë? Se kom ditë që i bënë, se s'ka pas hadith, po ka pas një hadith. Kella wa hasha, shemë dhe ma lartë të takon Allah. Po me thonë e hadith u mshef. Apo në kështu? Nuk e bënë Allah. Kena të regu që edhe natën, pa kur farë dritë e ka ardhë argumentit e na për bashkimin e komve, në sejtë, se ka prek, a ishja me një dorë. Dy kom të ka prek. Kur i konë damas, më nëshme prek me një dorë dy kom. I ka kom, një kom këtu, një kom këtu në sejtë. Me një dorë, a më nëshme prek këtu dyja. Jo. Kështu? Kështu më nëshme. Edhe argumentim, pa dritë, natë, tërë, a veç ka dzoj këtëse, veç ka dzoj e kom prek me dorë dy shputat, dy thamnat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Alimat. Alim, nur, çka është ilmi? Dritë. Alimat kanë dritë, nur kanë. Allah ja ndriçon mendjen edhe zemrën. Ka nxjerr përfundim. Aisha se ka për qëllim e kallëzu se nëse të qysh duhet me majt kom. Po po thot me dorë i preka dy kom, dy thamrat. Alimat po nxjerr. Kështu çka të koka. Çka? Nëse të thamrat bashkohen. Apo she? Edhe këtu, po të kishte fal gjumon, si udhëtar, jashtë Medinës, ditën e gjumon, pa kur fardyshimi në këtë rrugë, ose në tjetën rrugë, kishar dhere të nalajmi, për mes sahabeve, se Allah nuk e len këtë fe me hub. Nëse, thot i bënu themin, nëse dikush parashtron pytje, po lanja pejgamberit a.s.m. se ka fal gjumon, nuk do të thot se nuk falet gjumoja, nuk është i ligjësum ky namaz. Thot për kundrazi është i ligjësum. Se po ti shkon ma mirë me e falë, ose lejume për me e falë, e që është vazhjib, pe i kam sa slo, ma e lem këtë i badet për e falë, se kishë lënë kur, e kishë falë. Por vetë fakti se nuk e ka falë, në thot, nuk falët. Edhe tash po e tregon një regull shumë madhështur me majtë men këtë regull. Nëse për një ibadet rrethonat kanë qenë dvolitshme,
kanë qenë të botshme, prezente pra. Edhe pejgamberi në kohën e tij, edhe ai nuk e ka bëu këto. Atëherë nëse dikush thotë me buaj është bidat. A mund të vesh definicionin e bidatit? Pra, për me bëni ibadet, rrethonat kanë qenë ekzistuese në kohën e pejgamberit alayhis salam. Por ai se ka bëu këto, me desht kish shumë me bëu, po nuk e ka bëu, e kush e bën është bidat. A ka qenë dita gjumo në Arafat? Ka qenë dita gjumo. A ka mujt me e fal? Ka mujt me e fal. Tona, s'ka pas penges, mos me e fal. Krejt, jon aty koha, koha e drekës, dita gjumo, abdes po, tona të po, se ka fal gjumon. E tash, nëse dikush quhët edhe e fal, ka po bidat. A keni qartë kërë tregull? Ose nëse dikush cakton, e përkufizon kohën, vendin, numrin e një ibadeti pa argument, kjo nuk pranohet. Këto gjëra nuk bëhen pa argument. Me a caktu ibadetit kohën pa argument, s'ki drejt. Me a caktu ibadetit vendin pa argument, s'ki drejt. Me a caktu numrin një ibadeti pa argument, s'ki drejt. Kush bën kështu ka bëu bidat. Mirë po, nëse je tash, tash po duhet, çpesh po e ceku, e keni parasysh, dallimin mes musafirë dhe udhëtar. E dim dallimin. Udhëtari çka është? Udhëtari po udhëton, se ka kry udhëtimin hala. Musafiri ka kry udhëtimin, musafir është, është nal, e ka shkym kerin, e ka qitë në garaj. Po udhëtoj mu, e kom kry, po du këtu me najtë. A keni qartë. E tash, qoftë udhëtar, gjatë udhëtimit po nalësh një qytet, ose musafir jenal, aty po falet gjumaja, aty shkon e falë gjumaja. Sepse, thot Ibn Uthejminin, tash, në bazë të ajetit, ja ju e ledhina amenu, i dha nudi e li salati min ju min gjuma, fes au ila dhikri la. O ju besimtar, kur të thret e zonin ditën e gjumo, në gutuni, me nëzitim shkoni, me falë namazin e gjumaz. Wadharu l-bejë. Edhe leni shqitblerjen, leni trektin. E me këto edhe pun tira. Edhe tash, për mos me e falë, që tash mund shme thonë, nëse du e falë, nëse du nuk e falë. Thot i bënu themini, du shme e falë. Tash nuk të botë obligim për shkakteje, ti nuk e ki, në sens ti e udhëtar, ti e musafir. Mirë po, për shkak të rrethonave po të botë obligim, se e keni e zonin. Allah po thot kur thret, dhe të domë të, kur deni në zonin, ditën e gjumo, fes au ila dhe krila, ngutuni, nëzitoni, te përmende Allah, gjithësisht të namazi gjumoz, vë dhe rulbej, edhe lene, shqit blerje. Edhe thot, nuk transmitu se ka ndodhë, sa arke nga tregu, sa sahabe ka në ardhë, pri vendeve tjera, sidomos pas qlirimit të Mekës, ka në ardhë shumë delegacionin Medine, muslimanve. Edhe, ata sigurisht se ka në ardhë dhe ditën e gjumo, nuk transmitu se ndonje prej aty në sahabeve, është nda, ka thë një falë në gjumon, na pe falim drejken. Po zbashku e kam falë gjumon. Të më kishë dzonë vakti gjumos, dhe të thimin, shkretin, në rrugë dikun, s'ka gjami, s'peni e zanin, atëherë jem grup, ka hoqë aty, atëherë edhe pse ka hoqë, edhe pse nuk ka problem me falë gjumon, nuk bën me falë gjumon. A keni qëllë këtë dalim? A nëse ku ka gjumon, ku ka gjami, po e një në zanin, shkon edhe e falë, e falë gjumon. Ta shko pak ma shumë fjallë, po në mërën kohën pak me pytje, shartet, kushtet e vleshmërisë namazit e gjumoz, pra për namaz gjumoz ka halo kushtet tjera të veçanta, jashtë asë ka jonë për namaze të regullta për farze edhe për nafile për namaze tjera. Qka të thotë se nëse nuk plotëson këto kushte, nuk është gjumoja e vleshme. E para fillon me ko, me vakt, pra gjumoja duhet me u falë në kohën e vetë, jo kur të hinë koha. Drekën mund shme falë kur të hinë koha. Mi po gjumoja nuk mund shme falë kur të hinë koha.
Por në kohën e vet po thot. Fillim në themin, duhet me dallu këto dy termine. Se kur të koha, nëse imami s'është aty, hutbe s'ka, qysh e falte, koha ka hi. Pra, duhet me u falë në kohën e vet. Kur thirrët më? E zonë më thirë në kohën e vet. Jo kur të koha, po në kohën e vet. Edhe pse, zakonisht, kur të koha thirrët e zonë. Allah ta'ala alim, për këto pak ma shumë se ka për mendimet e djetartë, kur hin koha namazit gjumos? Ka disa djetarë që thojnë hin para se me hi koha e drekës. Allahu alem, për këto ma gjërësish do të flasim dersin e arshum, insha Allah ta'ala. Wa sallallahu alaihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahdahu was salatu was salamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, jem te kapitulli, vërtet jem te libri i namazit, e tash jem te kushtet, shartet e namazit, cila duhet plotësohen pa tjetër, që namazit që të jetë i vlefshëm. Edhe jemi të këto kushte, të kushti mbulimit pjesëve të turpshme gjithësisht, atyre pjesëve cilat e domosdoshme të mbulohen, njeriu kur dëshiron, kur duhet të falë namazin. Falëm dy derse, edhe treguam për fillim çka është më elementare, edhe tash vim të thënia të fjallet djetarve, nëse zbulohet ndonjë pjesë duke qenë namaz, e ati i cili falet. Edhe tash kam bo dalime djetartë, ky zbulim, aleikum selam, ky zbulim a është i qëllimshëm, a nuk është me qëllim. Edhe e dyta, a është me kohë zgjatje të gjatë, a kohë të shkurt. Mbas tyre kushteve, pra, po vrim se janë katër mundësi. E para, me qenë zbulimi qëllimshëm, i cili zgjatë një kohë të shkurt. E dyta, zbulimi qëllimshëm, zgjatë kohë gjatë. E treta, pa qëllim, kohë të shkurt, edhe katërta me qëllim kohë të gjatë. Këto katra janë. Edhe tash, kuptohet si në shumë mesele, edhe në këto mesele, dalohën djetartë, pra, sepse djetartë kanë mendu shumë edhe, së ta këllë në guzoj me thonë, kanë kupë shumë kohë, por i kanë përkushtu shumë kohë lezimit, studimit, analizimit, të ajeteve, të haditheve, të fjalëve të sahabeve për çështjet e namazit. Në çdo detaj, në çdo imësir që ka të bëjë me namaz, shumë kanë mendu, sepse i kem librat për para, shumë kanë shkru. E për me shkru diçka, duhet shumë me lezu njerë. Shumë atë për duhet me lezu për diçka me shkru. Për me pru ndo një konkludim, duhet shumë me lezu dhe me mendu. Pra gjithë këto konkluza, gjithë këto vendime, fetva e kanë pru, që ka të thotë se shumë debat është bo, shumë është lezu, shumë është mendu, shumë është analizu, gjdo imësin, gjdo detaj kriti vogël i namazit. Si jo kur është i badet i ma, i madhë. Me pesh ma të madhe me prej kriti i badeteve. Këna thonë se orë vetë fakti se është bo obligim në qilë, e krejt tjera të mbo obligim në tokë, vetëm që kë dalim për vetë e fletë. Në qilë është bo obligim, namazë. Kështu që ka disa dietarë të cilë thonë se në gjdo prej këtyre katër opcioneve duhet namazit të përsërit. Pa marë parasysh, a u konë me qëllim, a u konë pa qëllim, a ka qenë nuk ka zgjatëshum, a ka zgjatëshum, pa marë parasysh, duhet të përsëritet namazit. Sepse, qka këna thonë sharti, qka o sharti? Shart, kusht, për dalim prej ruknit. Rukni o shtyllë. Sharti duhet të ekzistoj,
të jetë kushti i plotësum duhet gjatë tërë kohës kryrjes ibadetit. Prej fillimit deri mbarim. Pra, një prej kushteve çka ishte pasërtia, qoftë abdesi, qoftë gusti, varësisht për çka ki nevojë. A mund është me thonë një recitat e fali me abdes, recitatin e dytë pa abdes? Së mund është me thonë. Gjatë tërë namazi dush me qenë me abdes, prej fillimi deri mbarim. Për dalim nga shtylla, shemblë rukuja, nuk jenë ruku prej fillim të namaz deri fund namazit, vetëm një pjesë namazit. Kështu që dush, alikum selam, alikum selam, hajde është gjelda. Kështu që duhet që ky kusht të jetë i plotësuar gjatë tërë kryerjes së namazit. Nëse një pjesë të namazit nuk është i kryer, ky kusht fjalë shumë e fortë, me argument shumë e argumentuar fort argumentuar. Nëse një pjesë nuk e kit plotësuar këtë kusht, çka bëhet? Thotë duhet më përsërit namazin. Mirë po, një tjetër grupi djetarve, kanë pak mendim tjetër, edhe e bojnë dalimë për këtë shkak i radhitëm këto, i tregum këto katër mundësi. Edhe, qka e pranon, edhe mbështet, edhe Ibn Uthejmini, rahimahullahu ta'ala, edhe thotë, nëse është zbulimi me qëllim, edhe është me kohë gjatë prishet namazi. Orë zbulu, edhe orë zbulu ato pjesë cilat, hajde për disa pjesë me thonë mu toleru, për disa, si do mos me skërthizës edhe gjunve. Këtu nuk ka tolerancë. Nuk guzon fare, orë qëllja kur është pa qëllim. Këtina i prishet namazi edhe kjo duhet ta përsëris namazin. Nëse është zbulimi, ndo një pjesë të trupit, të turpshëm, pa qëllim, por zgjatë një kohë të shkurt, atëherë kjo nuk e përsërit namazin, pra namazin e ka të vlefshëm. Nëse është gjithashtu, zbulimi pa qëllim, por pjesë e madhe është zbulu, jo vetëm pak, po pjesë e madhe është zbulu, edhe kjo është pa qëllim, atër edhe në këtë rast nuk i prishet namazi. Nëse është zbulu pa qëllim, ka zgjatë shumë, por edhe pjesë e trupit ka qenë në sipërfaqe, bukur e mirë. Edhe pse është pa qëllim, ky e ka namazin pa vlefshëm edhe ky duhet më përsërit namazin. Shembull, nëse është fal, edhe nuk e ka vritur se këtu mrapa, më falni shprehje, mrapa poshtë në rkuka, në rbel, ka të shkym, po nuk e ka dit. Por nuk është diçka krejtë e vogël, çka ka disa dietar, çka Ibn Uthejmin thotë nuk ka bazë për këso, nësë është më e vogël se si përfaqja e thonit, gishtit mëth, prishet namazin, nësë është më e vogël, nuk prishet ose dirhem, nësë është sa një dirhem e ma pak, nuk prishet, nësë është më e madhe prishet, e kështu me radhë. Por aty çka merr mendja njeriu të thotë, a kjo shumë tek oka. A kjo ai shumë paska që po i duket pjesa e trupit. Edhe nëse është pa qëllim, po është e madhe, atëherë prishet namaz. Kjo nuk e ka ditë kur ka dhon selam, ma vonë diku kur po shë, u çu shumë tek oka. Ti nuk ka prish namaz. A ti thamë cili është me qëllim, qoftë pak, qoftë shumë, qoftë shkurt, qoftë gjatë, ati na prishet namazi, sepse ka bëhet me qëllim. Gjithashtu te ka
mendime të ndryshme të dietarëve, nëse nuk është halal tesha në trup cilin e ka njeriu kur të falë namaz. E kjo mos me qenë halal, është në tri forma. E para, është fitu me rrugë ndalume. Ose është grabit, ose është vjedhë. Një grup djetarëve thonë se ky namaz nuk ka. Sepse me u falë, me diçka që ka është ndalume, se tash këtu pëndeshën, që ka pëndeshët këtu? Farzi edhe harami. Farzi e ki me falë namaz. Harame ki me vjedhë. E ka vjedhë, e ka veshë. Tash qaj trup edhe po falet, po qaj trup e ka dhe teshen, vjedhë, haram. Kështu që thot, haramin me pasën, vete si hiq mos me pasë. Pra, thojnë, kjo është si hiq mos me pasë tesha. Cila kur ish me u falë. Nisë, se ato nuk e logarisim ish, pëse nësis nuk guzon me kona, nuk guzon me vjetë. Forma e dytë është në esens në vete, ajo tesh është haram, është ndalume. Ose është prej lëkurës thijut, ose është prej mundafshit, ose ka fotografi gjallesave, ose e ka nërzok të komës. Vërtet ajo vjen në formë. Pra, në vetë përbërje të, pra ose ka fotografi, ose është materiali ndalun. Qoftë mundafsh, për mashkuj është fjala, për femna nuk vlen kjo, femna të mundun me u falë me mundafsh, qoftë nëse ka fotografi në te. Kjo vlen edhe për femna, edhe për mashkuj. Edhe këta njerës thonë këta nuk ka namaz, pra duhet, kur të zavendëson me teshen halal, duhet me përsërit namazin. Dërsa në formë, është kur e ka nërzok të komës. Forma, nuk është prej mundafshi, nuk është i vjedhun, por është nërzok të komës. Edhe për këta thonë djetartë, një grup djetarëve, kjo nuk ka namaz, kjo duhet me përsërit namaz. Mirë po, Allahu alem, Ibn Uthejmini thot edhe mbështet mendimin e grupit tjetër të dietarëve, cilët thonë se në këto tri raste, namazi është i vlefshëm, sepse çka po lypet në namaz, në namaz po lypet me umbulu pjesa e turpshme e trupit. Këto a e ka arrit kë? E ka arrit. Nuk është vjedhje e ndalume vetëm për shkak të namazit. Po përgjithsi vjedhja është e ndalume, haram është. Nuk mundu me thonë se nuk bën me pas tesh në rëzok të kombës kur je në namaz. Kjo duhet plotësot edhe jashtë të namazit. Mundafsh nuk bën mashkulli me vesh, as me kon tesh prej lëkurës të thijut, jo vetëm në namaz, po edhe jashtë të namazit. Pra, ndalesat nuk jo në bu për shkak të namazit. Po, sepse jo ndalu me haram, e ka ndalu Allah. Pa marë parasysh, kur edhe në qëfar situatet, qëfar gjendje. Në anën tjetër, Allah po ordronë në namaz me pas trupin e mbulum. Ky e ka arrit këtë qëllim, e ka plosu këtë qëllim. Kështu që namazë është i vlefshëm, por e ka mëkatin për atë mëkat cilin, për atë gjuna cilin e ka bo. Me përjashtim për Allahu alem. Tash edhe pse shumica djetarve thonë se ky hadith është i dopt, që thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, ka ndalu me u falë në tesh prej cilat i kanë janë në rëzok të komës. Ebu Dawudi transmeton, Imam Nevevi u thot, hadithi është sahih ala sharti muslim si pas kushteve të muslimit. Mirë, po djetarë tjerë thonë se kjo hadith nuk është i vërtet.
Pra, thot Ibn Uthaymin, rahimahullah, nëse ka ndonjë hadith që thot nuk bën me u fal me tesh prej mundavshi, nuk bën me u fal me tesh prej kurës derit, nuk bën me u fal me teshat vjedhura. Nuk ka thonë kështu. Por ka thonë nuk bën me vjedh, nuk bën me baj tesha në rëzok të komës, nuk guxon haram e kime vesh teshën prej lkurës derit. Përgjithsi e ka përgjithsu, për këtë shkak themi se inshallah kjo namaz është i vlefshëm, megjithse tena po e përsëris sa herë se nuk ndodh ose fare ai cili është kështu hajn me thonë e me u fal ai. Ai cili vjedh edhe me u fal nuk ndodh kjo. Por çka ndodh e mund ndodh tjerat të mundofshi, nuk e din, të lkura derit, nuk e din, e sidomos, në fotografi ka edhe në rëzok të kamës, mu kjo me të madhe. Allah, po, vetëm, po të regoj se, s'pa ku të është rezik. Boni dur kjo hadithi vërtet është. Atër bjerë se krejt ato namazin, qka i ka falaj njëri, nuk i pranon ati. Krejt me vjetë është falë, teshat gjata i ka pas, në rëzok të kamës, asë nësë ju ka pranon. Për këtë, qashtje është hadithi. Për mundafshu, për gjona tjera jo, vetëm për gjatësi të teshave, është hadithi. Por është djetarë thonë se është i dopt, Allahu Alem, është për me u friksu. Boni së është i dopt. A që ma por, kur ka djetarë, që thonë se është i vërtet. Ma më nevevija. Dhe djetarëve të vëndshëm një Ahmed Shakir, Rahimullah, dhe ka qenë djetarë i madhe hadithi. Edhe i thotë se hadithi është i vërtet. Gjithashtu, tash e kemë edhe këto, përson të përfëndojmë, por pak duhet me undojnë ma tepër, nësë është tesha, jo e pastërt, është e ndytë, pa marë për asysh rrethonat, një grupi djetarëve thonë se këtë duhet me përsërit namazin. Por djetarë tjerë thonë se duhet me këshyrë prej rastit në rast. Çka ka qenë ndytësira edhe sa ka qenë. E se duhet tesha me qenë e pastërt, ka shumë argumente. Kalim të poj përmendim, ajeti, o thejabe ke fetahir, edhe tesha tua pastroj, ajet Kur'anor, Allah po urdhron, hadithi, kjo ajeti, hadithi, kur ka orë Gjibril edhe e ka urdhru Muhammed s.a.s. me udath, se në nadhë ti ka pas në dytësir, a në namazje, dush me udath, zbani pa pasrët me tesha, e këto hin edhe veshëmbathja, jo vetëm tesha, po kri qka kin trup, në kom, në gjoks, në do pjesë trupit, qka ki, tesha duhet me qenë, po dhe këpuc, ato nëse farish me këpuc, duhet me qenë të pasrëta. Argumenti tjetër është edhe hadithi kur e dini që ka urinu në gjami edhe Muhammed Sallam ka lypë në kofi ujë edhe ka qitë ujë në atë vend edhe këtu e bëjnë krahasimin tash se kënë të vendi ka qenë jo në trup s'ka urinu në trup dikujna po në tokë e thënë kur është dasht kur duhet me u pastru në qka qka është jashtë atë trupit ton a që ma parë duhet me u pastru e qka është lidhën me trupin tënë, trupin tënë të tjështë. Mirë po qka i bojnë dalimet e djetartë? E bojnë kështu dalimet. E para është aj i cili din. E din se ka një ohuri se teshën e ka të papasët, e ka të ndytë. Ky nëse falet, namazin se ka të vlefshëm, ky duhet me përsërit. Se e ka ditë. Rasti i dytë, ai cili nuk e din, se ka ndytësira në tesha. Kur kryhet namazi, ka përfundu namazin, ka dalë për namazit, tu o ndruo se rastisht au për që për ndytësira. Kjo që ka bon?
nuk e përsërit namazin. Edhe pse po themi se ka një grup dietarëve, mirë po inshallah më e vërtetë është se nuk e përsërit namazin, tu bazu në ajetin Rabbena la tu'akhidhna in nesina aw akhtana. Allah po thot, Allah na ka mësu kështu me thon. O Zot, mos na ngarko me mëkat, mos na regjistro si mëkat ato çka e bëjmë in nesina prej haresës ose me pa qëllim. Kena gabu, jo me qëllim, pa qëllim. Edhe Allah thot, muslim është hadithi, katë fjalt, po, e bon aktua, pra nuk ju marë në logari, nuk ju marë në përgjësi, nuk ju regjistroj për mëkat, nëse bëni diçka, pa dije, pa qëllim, edhe prej haresës. Pra tu bazu në këtë ajet, në pjesë të ajetit, thojnë këta djetartë, ajeti fundi sura al-Bakare, se ky nuk e përsërit namazin e katër lëshëm, sepse nuk e ka ditë. Edhe argumenti tjetër është se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se e përsëritim rastin kur ka Gjibrili dhe i ka thonë dathu, a e ka vazhdu namazin kur është dath, a ka vazhdu namazin aty ku kam, ku është dath, a prej fillimit është lidhë namaz. E ka vazhdu. Pra të kishte qenë se, kur e ki prej pa dijes, duhet me përsërit namazin, kishton për nga sëlam, prish në namazin, prej fillimit edhe njerë, sepse e kompas në rënallën, dytësit kompas. Po nuk ka thonë kështu, ka vazhdu, një reqota, dy so e ka falë, i ka falë ato të vlefsh me onë, ka vazhdu edhe ato, qka i ka mbet pa falë. Pra dhe kjo argument shumë e fortë se, nuk e përsërit namazin, ai i cili është falë prej pa dituris, nuk e ka ditë se ka ndytësirë në tesha. Gjithashtu edhe ai i cili e ka ditë, mirë po ka haru. Ka ditë po ka haru. Hajtë se ma vonë drona, së shkojë në mozit ma vonë drona. Ose ma vonë e pastroj. Oshtë, ka qenë preokupume, ndoni punë, oshtë habit, po vjen kohë namazit, ashtu me nërë po i namazit, ka haru se e ka pa pasër. Edhe për këto, si dëmës për këto, thënë, këtë duhet, këtë ka ditë, që ka prit, këtë duhet me përsit namazin. Mirë, po prapë të u bazu në hadithin, në ajetin e njëjtë, e vërtetor se kë, edhe kjo nuk e përsërit namazin, aq më pas që thot Ibn Uthimin, Rahimullah, e merë edhe e bon krahasimin, e hadith ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, men nesi e huwa saimu fe ekele e u sheribe, fe ljetim saumehu. Kush është i agjerushëm edhe prej harese han e pin, ne të plotëson agjerim, ne të përfundon, se prej harese ka ungrë dhe ka pi. Pro edhe këtu e bon, krasimin a i ka ditë që është agjerushëm, është që unë syfër, ka ungrë, po e din, po një moment ditës ka haru, ka ungrë dhe ka pi. Nuk i thot për i kanësëm, bo haru muslimi e transmitun këtë hadith. Vazhdët, këllet e vazhdën agjerimin, mos ga bo me e prish, tash, vetëm një gërqo me pi, po me dije, hajtë se hongra dhe pina po pi. E qita që prishe, një pulje hanë, prej haresës, se ka ditë, e hongra pulje, hajtë se po pi. Pula s'ta prishe, që kjo një gërqo me, që kjo ta prishe atëri. Shkë është islam, Allah. Sepse Allah po thotë, nuk jo marë për mëkat, nuk jo marë për të madhe, prej haresës edhe pa, pa qëllim kurështë. Mirë po thot Ibn Uthimin, këtu mund dikush me pyet, po pse ai më nerë s'është pastruaj. Allah gjithmonë po na thret me nxitu, me ungut, me i kry veprat. As më parës e dini rrugë se mund të haron. Mos re për më vonë, hajtë si tash. Edhe tu u bazu, e përmendëm prapë po kthejmë, te hadithi kur ka urinu, ai beduinin xhami, pejgamberi sa selam nuk ka thonë ma vonë, po ka thonë mirë, bëjmë një kofë ujë dhe ka qit ujë, se kalon për ma vonë. Ose kur e ka pas djalin pranë edhe ka urinu, ka thonë bire ujën më një herë, nuk e kalon për ma vonë, e kështu me radhë. Por Ibn Uthejmin i thotë, Allah ale muq ka po ma marrë mendja, se krejt këto, s'ka e ka bu pejgamberi sa selam, këto dy raste, s'ka dyshim se është ma mirë, mi po nuk e ki obligim më njëherë me u pastru. Sepse Allah po thot, ja e ju e ledhina amenu,
idha kumtum ila salah faghsilu wujuhakum, edhe vazhdon ajeti. O ju besimtar, kur ngritini me fal namaz, merrni abdes. Nuk po thot kur te prish abdesin merr abdes, po kur don me u fal, atëherë merr abdes. Kuptuat? Me marr mahret, më mirë. Por nuk e ki obligim. Kështu që po thot edhe kjo Allahu alem. Ai i cili prej harezës e ka dit se ka ndytësir, por ka haru, e kalon për ma vonë, e ka haru, edhe kjo ka namazin të mom të vlefshëm. Nëse ka ndytësira në tesh, por nuk ka uj me pastru, edhe nuk ka të tërtesh. Ky që ka bënë? Ski të tërtesh. Mundodh, je dalë dikon, je bo berbat, je bo, tesha tjera nuk i, uj nuk i, erdhë koha namazit. Këtu janë tri mendime të dietarve. Kuptohet, gjithë po i përsëris, po fokusohemi te ajo më e vërteta, një është e vërtet, dy nuk janë të vërteta, jo e stakfirullah, si pas neve, po si pas dietarve tjerë, edhe cilë po bin argumentet forta. I pari thot, kë e përsërit namazin. Ma vonë. I dyte, thot, mendimi dytë, pra kjo i pari, që është namaz erë, që ka të bojune? Falu, me këtë tesh, po kur të vjen të tesh e pasërt, ose kur të vjen të uje, e lan apet edhe nere falë këtë namaz. Mendimi dytë, grupi dytë i djetarve, kjo thot, falet, lakoriç, edhe nuk e përsërit. Ma mirë është lakoriç me u falë, se me tesha ndytura, në tro. Edhe mendimi i tret, është me qa tesh e falë, edhe nuk e përsërit. Që kjo është, inshallah, thot i vërëthimin, ajo e vërteta, ajo ma shumë të e mbështetun me argumente të forta, sa i përket të parit, kjo e ka mbulu pjesën e turshme të trupit. Nuk ka pas tjetër tesh, jo është imponu që ajo e ndyta. E para, e dyta, Allah nuk ngarkon, nuk e ngarkon njeriun që të nejtë një batet me punu dyher. E ka falë njëher, e ka pagu borgjin e vetë. Ju ka imponu atina që kështu me u falë dhe nuk e përsërit. Pra nuk kanë argument. E dyta, dyja të ndalume, mendimi dy që ka ke. Edhe lakuriç me u falë, është ndalume, pa umbulu trupi, po edhe me teshat ndytura, është ndalume. Mirë po, ndalesa ma e but është, me thonë ma e but, ose ma e rond është ajo, lakuriç me u falë. Ma mirë me tesha ndytura me u falë, se so lakuriç me u falë. Sepse kë, edhe pse e ka kondycira në tesh, por atë kushtin e par e ka arrit, e ka mbulu atë pjesë të turpshme të trupit. Allah thot, o ma gjale, alejkum fi dini min harec, Allah nuk ju ka kompliku juve në fej, nuk ju bën komplikimi, nuk ju bën vështërsi, nuk ju vështërson fejnë Allah, por Allah vetëm ju letëson. E tu bazu në këto, në këtë ajet, është e qarë se, inshallah, kjo mendimi i tret, i djetarve, është ma i qëllumi, do thot, kjo kur ka tesha njeri ju, në dytësira në tesh, nëse ka, është mirë i veshur, edhe mundet një pjesë me hjek, nëse hjek ato pjesë ma elementare që kanë nuk i zbulohen, atëre hjek a dytësira në falet ashtu, mirë po, ose krejt me u desh, ose me u falë me teshat në dytura, atër kjo e falë me teshat në dytura edhe nuk e përsërit namazin, inshallah namazin e ka të vlefshëm, wa sallallahu alaihi ta'ala alem, wa sallallahu alaihi nëbina Muhammed, wa alaihi sahbë e zmin, wa akhiru da'van, alhamdulillahi rabbil alemin. Alhamdulillahi wahde, wa salatu wa salam, ala men la nebije ba'de, emma ba'd, do të vazhdojmë, jemi të kushtet, e namazit, ato shartet cila duhet të plotësohen që namazi me qenë i vlefshëm, po përsërisim edhe njëherë se shart kusht është ajo vepër
ibadet, cili bëhet për hir të Allahut, pa cilin një ibadet nuk është i vlefshëm, edhe ky shart për dallim prej ruknit, prej shtyllës, prej fillimit deri në fund të ibadetit duhet të plotësohet, duhet të jetë prezent. Pra, nuk mundem me thonë, dy rekate i fali me abdes, dy rekate të fundit nuk i fali me abdes. Po krejt namazin duhesh me fali me abdes. Nuk mundesh me thonë, prej kushteve që ka patëm dersin e fundit, avret, embolimi, pjesëve të turpshme, me thonë, tri rekate e para, emboloj trupin, rekatën e fundit nuk emboloj. Pra, duhet prej fillimi deri në fund të ibadetit, që të pranohet nga ana Allah subhanahu wa taala, për ndryshe ai ibadet, nëse në plotësohet ky kusht prej fillimit deri fund të atij ibadetit, atëherë ai ibadet nuk është i vlefshëm, nuk pranohet, duhet të përsëritet. Ndërsa shtylla rukni është vetëm pjesë e brendshme në ibadeti, nuk bëhet me shtyll krejt ibadeti. Kur shkojmë në ruku, nuk jemi gjatë tërë namazit në ruku, vetëm një pjesë namazit jemi në ruku, në sejdë, në tehijat, në qiyam e kështu me radhë. Dhe tash me radhë kanë ardhur te kushti tjetër, largimi i ndytësirës pa pasërtis prej trupit, teshave në trup, edhe vendit ku falemi. Pra këto trija duhet të jenë të pastërta me kusht që namazit të jetë i pranum nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Nuk është vetëm ky kusht, nëse plotëson këto tjera s'ki nevojë, kanë edhe kushte tjera, por prej atyne është edhe ky kusht. Vërtet me thonë këto tri kushte. E argumentet se janë prej kushteve të namazit, që të trijat, shkojmë me radhë se trupi duhet të jetë i pastërt, edhe mos ketë ndytësira në te, është hadithi, e kena përsërit shumë herë, jo se është përsërit, por është hadith bazë, prej disa, me disa hadithe tjera bazë në namaz qoftë, në kushte qoftë në shtylla. Shembull ma vonë, kur do të vim të forma e namazit, kur të regojmë shtyllat e namazit, shumë qëpesh do të përsëritet hadithi e gabimtarit në namazin e ti. E tash, qëpesh përsëritet ky hadith, edhe të pasërtia, për para kena përsërit, kur ka kalu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me shokët e ti pran një muri, e pran ati muri kanë qenë dy vareza, edhe dini kur e ka ndosh shkopin e njom në dysh, një gjysë shkopit e ka ngullë në një varë, edhe gjysë mën tjetër në varën tjetër, edhe ka thonë, shpresoj se Allah jo letëson dënimin këtyn e dyve, deri sa të thahën këta dy shkopin. Emma e haduhuma, sa i përket njenit prej tyre, pse po dënon, pra Muhammed a.s. më shokët e ti, po kalujnë pran varezave, edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, çka ka qenë një prej mucizeve të tij, ndonjëherë ka pa çka tjerë s'kan mujtë me pa, ndonjëherë kanë dëgju çka tjerë s'kan mujtë me ndëgju. Dhe në këtë rast e kanë dëgju britmën e atyre dyve cilët po dënohen në varr. Po goditen, po dënohen në varr, edhe po shojnë zë të cilin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e kanë dëgju, e tjerë s'kan mujtë me ndëgju. Thot, njeni prej tyre, pse po dënohet? Njeni prej tyre po dënohet sepse nuk ka qenë i kujdesshëm gjatë urinimit. Pra e ka pas trupin, është stërpik me urin. Për këtë prostë, ko ka kjo diçka e imtajt se s'ka gajle, veç pak e bënjeri ju me dorë. Ja, pas ka gajle. Se po dënohet qysh në vërë, pa, para sa me dojnë e akiret, para rinjallës, para sa me dojnë logari para Allahot a zëvëgjet. Qysh në vërë, po, i kanë dëgju piskamën e tyne, Muhammedi alayhisalatu wassalam. Pra, prej këti hadithin në nënkupto se duhet trupi të jetë i pastër. Pastaj, nuk është këtu, jemi të largimi pa pastërtis, nëse në lëkur ki pa pastërtin lëtsirë. Nuk është puna se je pa abdes. Duhet me bo dalimin. Njeri ju, ka abdes, mirë po, edhe pse është me abdes, ka në trup ndytësira. Kjo nuk ja prish abdesin, por me këtë trup nuk mundet me e fa namazin. Por këtë shka kështë edhe tahreti, duhet me largu ato që ka mbet,
gjatë, sidomos gjatë kryerjes nevojës së madhe. Por shkak Muhammed Saslam na ka mësu, na ka urdhru që me pastru to pjesë të tupshme. Qoftë nevojën e vogël, qoftë të madhen. Pse? Sepse nuk mundesh me fal namaz nëse trupi nuk e ki të pastër. Nëse në trup ka ndytësira, ai namaz, edhe pse ki fal, nuk është i vlefshëm, nuk pranohet prej Allahut Azza wa Jalla. Kjo ishte soj për këtë trupit. Ndërsa, veshmbathjes, soj për këtë veshmbathjes, argumentet janë. Ajeti, o thijabe kefe tahir, edhe tesha tua i pastron. Ajeti 4, sura el mudethir, Allah për ordru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse tham, komentatorët japin dy komente, dy tefsire për këtë ajet, që të dyjet janë dëvlefshme. E para, veprat i pastroni prej shirkut. Teshat juja, veprat juja. I pastroni prej shirkut. Mos me bo shirk. Kjo është koment me vend. Por gjithashtu, edhe robat juve i pastroni. Edhe kjo është me vend. Nuk binë ndesh këto dy kuptimet. E kemë në aspektin shpirtror edhe në aspektin fizik. Në aspektin shpirtror me u pastru prej shirkut. Në aspektin fizik me u pastru prej ndytësirave. Kështu Allahu po urdhron. Argumenti tjetër e ka urdhru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ajo e cila e ka pas teshat të ndyta me gjakt menstruacionit mos u fal me këto tesha, pas që është pastru ajo tash, por edhe tesha duesh me i pastru edhe ptek pastaj me fal namaz. Urdhri, Buhari Muslimi transmetojnë. Edhe hadithi gjithashtu cilën shumë që përshë e kena përmen, hadithi kur ka hy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në namaz, edhe në veshmbathje në nadhe konkretisht, ka pas ndytësira, nuk e ka pa për fundi, to e ecë ka shkel, dhe ka pas ndytësir, mranda në namaz, Gjibrili ka urdhnu, o Muhammed, dathu, se në nadhe tua ka ndytësir, nuk mund të falish namazin në këtë gjendje, me këto veshmbathje. Edhe është dathë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, imam, sahabet, gjemat, kur e kam po sahabe se është dathë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, me ka qitë anash, edhe ata jo ndodhë. Por ata i kanë qitë me zvetës edhe vendit ku shkon në sejtëze. Që ata kalim të përmendim, të thotë Shejh Albani, Rahimullah, si do mos gjumove kur pëfalet njëri në përobër, edhe i qesin pranë vendit ku bon sejtëze, i qesin pustë. Nuk bon aty me i qitë. Ose ajtë cilë është para te, largoja, ndash me qitë qitë i para vetës, mos e qitë para vendit temë. Afrë aty ku bon sejtëze. Kupton se mik put nuk bën sejze, po as ofër nuk bën, hiçi prej aty. Këtë rast i kanë qitë, shme thonë, edhe kur shkon në tehijat, pran komëve me thonë, ose dikun krejt largishet. Por nuk bën me i qitë aty në vendin, a u kështu, a piqesin, ti qëtë për para dhe zakonisht aty ku po bën sejze, krejt disa centimetra i ka. Edhe kështu nuk bën. Kur është ty pejgamberi sa sëmë, ka thonë, pëse u datë, Po më ty ja Resul Allah, ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, mu mërë Gjibrili edhe më tha, se ka në dytësi në nalët e mija, më sërshdosh me u dadhë. Ona se kena ditë, kena mendu se, po duhet gjatë namazit, kena mendu se, është ndalu me u falë mathun, kena mendu se duhet pa tjetër me u dadhë në namaz. Jo, kjo nuk ka ndryshu, pra, bon edhe dadhën, bon edhe mathun me u falë. Por ka qenë shkaku të ndytësirat. Ndërsa për vendin, se duhet edhe vendi ku falemi, aj vendi ku falemi, me qeni pastër, për këto argument, është ajeti sura al-Bakare, ku Allah subhanu wa ta'ala thot, i urdhron Ibrahimin edhe Ismailin, kure kanë dërtu qabën, aleyhim a selam, në tahira bejti li taifine, vë l'akifine, vë rukkej su gjud. I ka urdhru për me pastru shtëpin time, Por ata cilë të bojnë tavaf, ata cilë të qëndrojnë aty, i t'i kafë bojnë, edhe ata cilë të bojnë ruku edhe sejzde. Pra cilë se ruku edhe sejzde, ruku nuk ka jashtë namazit, ruku në bojnë në namaz. Pro me fjallë tjera,
Allah po i thot, po erdhron Ibrahimin edhe Ismailin a.s. e pastroni vendin ku bojnë tavaf, ku qëndrojnë itikaf edhe ku falin namaz. Pra e pastroni atë vend. Kjo është urdhër i Allahut me këtë ajet. Ajeti 125, surë el-Bakare. Argumenti tjetër është edhe rasi kur edhe kjo hadith po shihni se po përsëritet disa herë, beduini i cili ka urinu në xhami edhe Muhammed s.a.s. ka kërku një kofë me ujë edhe e ka qit ujin për mbi urin, sepse ka thonë këtu nuk bën me pas dytësira, këtu është vendi për namaz, për dhikr edhe për me lezu Kur'an. E tash, me këto argumente, shumica dietarëve thonë se pastërtia trupit, teshave, veshmbathjes krejt, edhe vendit ku falemi, se është kusht, janë këto argumente që ka i patëm. Pa tjetër janë kusht. Dërso një grup tjetër të dietarëve thonë, nuk janë kusht, po janë prej obligimeve, se kemi kushtet të namazit, kemi rukën e shtyllat të namazit, dhe kemi farzet të namazit dhe sunetet namazit. Mirë po, Ibn Uthejmini, rahimahullahu ta'ala, thot pa kur farë dyshimi se e vërteta është mendimi e shumicës e dietarve, jo se janë shumicë, ka raste, kur, jo se tash janë këta ma dietarë, mirë po, kur mirë e mirë i kanë analizu edhe i kanë krahasu argumentet, ndodhë që delë se ma qëllum është mendimi e një grupi ma dvojtë dietarve e shumica nuk e kanë qëllu, kanë gabu. Por në këtë rast, thot Ibn Uthejmin, rahimahullah, pa kur farë dyshimi se këto trupi, teshat, vendi, janë prej kushteve, pastërtia tyre janë prej kushteve të namazit, sepse krejt ato që ka obligone e pa me fjallë, se po obligot, po urdhrot, qoft me ajete, qoft me hadithe, e diçka që ka urdhron Allahu Azze ve Gjell edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atër ato pa tjetër duhet të kryen edhe rjedhimisht ato e në kushte që me upranun nga anë Allahu subhanu wa ta'ala aj ibadet. Çka ndodh është një meselë, thotë Ibn Uthejmin rahimahullah, çka ndodh nëse e shën dytësirën pasi që e ki falë namazin? Ose e ka pon dytësirën, por nuk ka ditë se është në dytësirë, nuk e ka ditë hukmin, por e ka marrë vesh, i ka tregu dikush pasi që është kry namazi. Ka disa dietarë, ose e ka ditë, po ka haru. E ka ditë se është në dytësirë, po ka thonë, hajtë ma vonë e pastroj, por ma vonë ka haru, ka hi në namaz, e ka fa namazin, e ka, në tesha pas këm pas dytësirë, ma vonë e she. Por këto e vren kur, pas përfundimit të namazit. Edhe pse ka disa dietarë, që të thonë se, këtë duhet me e përsërit, namazin, por Ibn Uthejmin rahimahullah thotë, e vërteta është se ai nuk duhet edhe nuk e përsërit namazin sepse nuk e ka ditë. Qoftë e ka ditë, ka haru, qoftë se ka pa, qoftë se ka ditë fare hukmin, dispozitën se është haram. Argument për këto është ajeti: Rabbena la tuakhidhna in nesina e wahtana. O Allah, mos na merë për mëkat, o aikum selam. Nëse gabojmë prej haresës edhe pa qëllim. Nëse gabojmë prej haresës edhe pa qëllim, mos na merë për gabim për mëkat. Mos na regjistro për mëkat. Edhe Allah, si pas hadithit në sahihun e muslimit, në këtë rast, kur të lexohet ky ajet, ajeti i fundit sura al-Bakare, thot, nam, po, nuk ju marë për mëkat, nuk ju regjistruj për mëkat, nëse gaboni prej haresës ose jo me qëllim. Pro, kjo është ai argument. Se, qoftë, pas qëllim ka qenë, qoftë prej haresës. E dyta, argumenti dytë, është rasti i hadithit pak ma parë që këtë cilën e cekëm, kur ka pas nalet me ndytësirë. Muhammed s.a.s.
ka hynë namaz, ka falë një ose dy rekate, ka falë diçka prej namazit, s'osh me rëndësi sa ka falë, ka falë diçka prej namazit. Po në namaz e sipër, ka ardhë Gjibrili dhe ja ka tërhek vrejtin për me u dafë. E tash, pas dafjes, a ka vazhdu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam aty ku ka mbet, ose prej fillimit edhe nere ka falë. E ka vazhdu aty ku ka mbet. Pasi që ne ose dy rekate janë vlefshme, pse se ka ditë, atëherë kjo është argument se edhe krejt namazi është i vlefshëm nëse ki falë pa ditë. Se te na Gjibrili nuk vjen, te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka shku Gjibrili. Pra, mos kishor Gjibrili me lajmru Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe e kish kryu krejt namazin se kish ditë se ka në nalle dytësira. Edhe kish kryu krejt namazin. Pra fakti se një rekat, ose dy, ose tri, varësisht sa ka falë, kryesore një pjesë të namazit e ka falë, me nalle të ndyta, me dytësira, edhe nuk e ka përsërit atë pjesë të namazit, është argument se kur të vrenë dytësirën pas namazit, nuk përsëritet ai namaz. Tash, me këto e përfundum ato kushte, edhe vim të diçka tjetër, të një dispozit tjetër shumë i rëndësishëm, kur të kryjë masën e kohë. Kur në gjithësishku në cilat vende nuk lejohet me falë namaz. Fillojmë me vareza. Në vareza nuk bën të falet namazi. Varezat nuk janë vend për namaz. Varezat janë vend një parcelit caktume prej banorve të ative në vanimit ku varosin musliman të vdekur. Pra duhet me qenë varezat ndame, me qenë vetëm të muslimanve. Argumente, ka është argument, ka e marim argumente se nuk lejohet me falë namaz në vareza. Argumente i parë është këtu përgjësit se e këtë namaz, qëfar do namaz i qoftë nuk bën me falë në vareza. Qoftë farz, qoftë na file, qoftë ajë cili falet është i shëndosh me ruku me sejzde, qoftë ajë cili falet i smut pa ruku edhe pa sejzde. Nuk është se ajtë une nuk e qoj badhin poshtë në tokë edhe për shkak une bën me falë namaz në vareza. As kjo nuk bën me falë namaz në vareza. Po ka një përjashtim, ma vonë do të cekëm cili namaz bën përjashtim edhe mundët me u falë në vareze. Argument pra për këto është hadithi ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam el ardu kulluha mesjidun illa el makbare wal hammam. Është atë ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam toka, e krejt toka, është vend i përshtatshëm, vend i lejuar për namaz, me përjashtim varezat edhe banjot. Edhe pse ka fjalë prej dietarëve, se ky hadith është si diskutabile, por dietarë shumica thonë se ky hadith është autentik, është i vërtet, edhe nxjerrën dispozita edhe hukme prej këtij hadithi, edhe përfundojmë se në vareza, në bazë këtij hadithi, nuk bën të falet namazi. Tash kjo, a vallë mundet njeriu me parashtru pyetje, a nuk po bjen ndesh me hadithin e vërtet, cilin e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nusir të be robi, jom, mu e në dhonë 5 gjana, cilat nuk jo është dhonë asni pejgamberi parameje. Tu 5 karakteristika vetëm të mija të jonë. Këto asë një pejgamber para me se ka pasë. Në Allah e ka vequ, me stirash, edhe me këto 5 gjana. Me shumë gjana tjera ka vequ, Allah, Azze vë gjellë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, prej pejgamberve tjerë, por mesin e tyre në edhe këto 5-at. Qëka në ato 5 me cilat e dalon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Allah prej pejgamberve tjerë, e para, në sirë të bi rubi me sirë të shëhrin. Jam indihmum me një muj për para frik. Ska të thot, se armiku mu më friksot një muj për para. Një muj para se me ndodhë beteja, jonë tutë prej Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Beteja të bukut, edhe pëse s'ka pas luft. Mu për këtë shkak. Se kanë shufu shbeteja. Të buku është dikon 700, jo dikon më rafsh,
700 km në veri të Medinës. 700 km në atë kohë me udhëtu, kohë gjatë, nevojitet për memri në atë vend. Si ka ardhë lajmet e ata, Muhamedi, sallallahu alajhi wasallam, ka pregadit ushtin edhe është nisë, për në Tebuk, ata menëherë kanë ikë. Ku për shume ka dalë Hënezajo është Medinë, mos u gut, hy, me javë kanë me kalu, dirë sa të mrinë këtu, anë janë i ma mirë ikë, zdijet, mos më mrinë shpejt. Kanë ikë. Kjo është e para. E dyta, gjuilet li el erdu mesgjiden o tahuren, fe ejuma regjulimin ummeti edrekethu es sala felju salli. Mu është bo krejt toka, këto është, zotin ato të rjetë, s'poj përsërisim, s'poj i tregojmë. Mu është bo e tër toka vend për namaz, për me ufarë, mesgjit mu ka bo, Allah më ka mundësu. Edhe tash, gjdo njeri, pri umetit tem, kur të nxen koha namazit, kudo që të jetë, le të falë namazin. Qka s'ka qenë rast me pejgamber tjerë, ata është dosht në mesgjide, në gjamiat të tyre me falë namazin. Nuk e kam pas lejum në vende tjera. A, vetë për umetin e Muhammed a.s. Mërë me mëllë qëfar lehtësimi, se pes herë dite, jenë nara, jenë fush, jenë vendet larë këta, edhe tash, mulle me shku në gjami, edhe pse e dim dispozitën se qka të do të me falë me gjemat në gjami, a i cilë është afer, a i cilë e në të gjënë e një në zonin, e kështu me ra. Mirë po, nuk është njeriu gjithmonë pranë xhamis, nuk është gjithmonë njeriu në shtëpi të vet, por është udhëtor jashtë shtëpisë kështu me radhë, edhe kjo është me të vërtetë një lehtësim shumë i madh. Kalim si po i përmendim, wa uhillet edhe ato tri veçori tjera, cilat i ka pas vetëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, wa uhillet liel me ganime, mua është leju plaçka e luftës, se për para kena të regu, pejgambert nuk kam pas drejt me marë prejnë ganimetin, prejnë e luftës, kur ka përfundu beteja, krejt që ka kanë të bu, e kanë grumbullu në një vend, edhe Allah e ka qunë një zjarë prej qëllet edhe e ka gëltit, e ka shkri edhe e ka marë ato. Me përreshti Muhammed s.a.s.m. ati jo është mundësu me marë. E katërta, u ditu shefa'a, më është donë shefati për gjithëshëm, shefatul udhma, shkojnë besimtar ditën e gjykimit, të Ademi a.s., të Nuhi a.s., kërkojnë dërmjetësim shefat, të Ibrahimi, pastaj të Musa, pastaj të Isa, asë një nuk pranon, vetëm Muhammed a.s. pranon edhe bon shefat, dërmjetëson të Allah a.s. edhe e pesta, vë kane në nëbiju jubë athu ila kaumi khasa, o bu idhtu ile nasi ame. Gjdo pejgamber për parë është dërgu vetëm të populli ti, e une, vetëm une, asni të të pejgamber, vetëm une, jo mi dërgu të krejt njerëzit. Kjo është vetëm për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra tash, valë kjo hadith tash, a pas ka vende ku nuk bon me u falë, kur e pomë se në këtë hadith po thot, e krejt toka më është bo vend falje, edhe ku të nëzën namazi, aty falni. Kjo është hukum dispoziti për gjithshëm i cili ka përjashtime. Me tekst është kjo dispozite për gjithshme, po gjithashtu me tekst bon përjashtime. Ai i njëti person i cili po thotë se krejt toka është vend falje, ai i njëti po thotë nuk bon me u falë vareza. Që i njëti person. Nuk është se tjetër kusht të ashtu. A i nejti për bërë. Pra, krejt bon me u falë, me përjashtim këtë vend, që tu mos u falë. Une po e bojë përjashtim. A kja argumenti, por hadithin cilin e citu, krejt tokën, bon me u falë, me përjashtim, ku thamë, në vareza dhe në përbanju. Argumenti i dytë, është hadithi, gjithashtu i vërtet, cilin e transmetuim Buhariu dhe Muslimi, لأن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا الله مالكوفت بني اسرائيل اذا كريستر تسلت اي كان مار وارزات اي پیغمبر و پر وند فاليه كي حديث هو شوم مادشتور ما كت حديث اي پت پرجيجه اذا ادوروزه ت وارزاوه تيربه تيچه و اكشومرات نو وند كوكا
vareza. Dikush thot, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith pa i përmend varezat e kujna? Varezat kujna pa i përmend? Pejgamberve. Thot, Allah i mallkoft ata cilët i kanë marrë varezat e pejgamberve të tyre për xhami, për vend falje. E këta thon, në këtë tyrbe nuk ka pejgamber, në këtë teqe nuk ka pejgamber. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po thot për pejgamber. A keni qartë ku mundet shejtani me shti në Gratsk njeriu? Thot i mosu tut, kjo nuk është pejgamber. Kishte qenë pejgamber nuk bon, vasi sosh pejgamber atër bon, falu këtu. A qëndron kjo logik? Nuk qëndron. E ku është argumenti? Mu në këtë hadith. Pse i ka përmend pejgambert? Se njerëz ma doshur të Allahot, njerëz ma ditur, ma devotshëm, ma të mërim, kush janë pejgambert? E kur nuk bën pram vorit të pejgamberit, qysh bën pram vorit të tërkujna? Pra, me thjo tira, po të kishte pas mundësi njeriu, alikum selam të Allah, me ndihmu prej vorit, atëherë, pa kur farë dyshimit, partë kishin qenë pejgambert, si të kishin ndihmu. Por, kur pejgambert së munën, në krye me Muhammedin a.s. vorit cili dhjetë në Medine, kur aj nuk mundët me të ndihmu prej vorit, cilit tjetër njeri mundet me ndihmë? A ka logikë që me shku tash me lybë ndihmë prej tjetërit njeri? Pra edhe kjo është argumenti cili definitivisht shumë bindshëm, nuk lehen kur farë dyshimi se me të vërtet ndalohet me falë namaz në vareza. Nuk e ka cek është edhe hadithi tjetër, la te gjalu bujute kum kubura, shallu fiha, mos i shëndroni shtëpijat në vareza, falu në për të falu në ato shtëpija. Qka do të thot? Nëse në një shtëpi nuk falë namaz, qka po bot, po shëndrot në vareza. Pse? Sepse në vareza nuk falet namaz. E kundet në shtëpia falet namaz. Pra, nëse nuk falesh, ti po e bon si kur farë. Edhe pse fizikisht ka njerës gjallë aty në atë shtëpi, shpirtnisht janë të vdekur. Nuk po e ringjallin, nuk po e ndriqojnë, nuk po e japin nurin e namazit asoj shtëpije. Se dhe shtëpia ka nurin e vetë me namaz të antarët familjes të asoj shtëpije. Këtu është logika, do të vje ma avon, inshallah, pse Muhammed a.s. na filet, sunetet, namazit vullnetare, i ka falë në shtëpi. Afdalu, salati, mrejnë, fi bejti, illen me këtube, namazit ma i mirë, e njeriut është në shtëpi të vetë me përjashtim të farzeve. Farzin e falë në gjami, krejt namazet tjera, si pas mundësis, nëse rëthonat lejojnë, namazet tjera i falë në shtëpi. Sepse për ndryshe, ajo shtëpi e cila në te nuk falët namaz, po thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shëndrohet në vareza. Ku është urtësia? Pse mos me u falë në vareza namaz? Pse Allah azza wa jalla ka ndalu një gjatë të tillë? Thonë dietart për preventiv. Sepse kena tregu soher, nuk është e tepërt me përsërit. Dikush thotë, a lo për shirk po fole, që është mos me u falë për shirk, Allah mas shumë ti, s'ka fletë kuram për shirk fletë, mas shumë ti. Thuja se çdo herë kur e përmend Allahu Ibrahimin alayhis salam thot u ma kanë mele mushrikin sa ke s'ka qenë mushrik nuk ka bërë shirk Ibrahimin. E ka lutë Allahun, o Allah, ve gjlubni, ve benije, e nabud el esna, o Allah, largo mua dhe pasarës të mi, te adhuroj mi idhujt, mos bona mushrik, Ibrahim e sve moshtut prej shirkut. Pra, ku është preventiva? Preventiva është se devijimi i pari njerëzve, largimi prej tauhidit, prej njohurisë së Allahut, në shirk, ka qenë shkaku i varezave. E të një rasin, duheni me ditë shumë mirë, edhe kur mos me arru këtë rast, kanë qenë ata 5 besimtarë të mirë, popullin e kujt, Nuhit alayhis salam.
ja kanë regulu, ja kanë kanë vizatu fotografitë të tyre në vareza, pro si lloj përmendore kanë zbukuru varezat, edhe prej këtu hit e ka marë njeriu shirkun. Këtu ka fillu. Se prej Ademit, alesilam, deri në këtë moment, njerëzit nuk kanë bërë shirk në ftyrë të tokës. Këta kanë qenë të partë. Pra, shirë i partë, prej kujt ka fillu? Prej vareza. Por këtë shkak nuk lejot me fa namazë në vareza. Edhe, kjo është preventiv, sepse shejtani shkon hap pas hapi, edhe vetëm se kur të shë vetën kembri në shirk. Habitër që është kembri. Nëse në start, nuk e pret këtë rrug, nuk e mbyll këtë rrug. Për shkak, edhe Muhammed s.a.s.l.a. me ka ndalu me fa namaz në konë kur të linë djerë edhe kur përëndon djerë. Sepse mushikt, Mekës ka pas për tyre cilë i kanë bo i badet edhe i kanë ra sejtë djelit në momentin e lindjes edhe të përëndimit. Për mos me përëndja me ata, e ka ndalu namazin. Kënë do të se ndalisa ka qenë vetëm për ata, shkaku fillestar ka qenë kë, mirë po, sot e asaj dite, nuk lejot me fa namaz në këto dy ko, edhe plus e treta, kur është në zenit. Me përjashtim, me arsye. Ato shka që janë, syneti i sabahut pas farzit, vërtet jo të e lindë, po kjo është, nuk le, në syneti i sabahut është, nëse ki falë farzin, edhe para se me lindë, nëse mërinë me falë. Por është dy reqate të abdestit, ai cili gjithmonë fal e përcjell abdestin me dy reqate, pa marrë parasysh çfarë kohë është, ai e fal këto dy reqate. E dyta, kur të hynë në xhami, pa marrë parasysh a është tu e perëndu, a është tu e lind dielli, nuk bën me ul pa i fal dy reqate. Edhe treta janë dy reqate të tavafit, pa marrë parasysh çfarë kohë është, kur të përfundon tavafin i fal dy reqate. Edhe pse, thot Ibn Uthejmin, dikush thot se shkaku i ndalimit të namazit në vareza, është se, e dim, çka thojnë, edhe tërën çka thojnë, ja ka hongër mishin, kush ja ka hongër? Krymat ja ka hongër. Ka kryma, krymat janë pa pastërt edhe nuk bën me u falë. Po kjo thot, absolut nuk ka bazë ky mendim, nuk është ky shkak i ndalesës, se tek e fundit, kush po thot se krimbat janë të papastërt. A duhet me pas në atë parcel, në atë vend, disa vareza për me qenë namazin ndalu, ose me qenë vetëm një varë edhe nuk lejot namazin me u falë. Thot Ibn Uthejmin rahimahullah. Edhe me qenë vetëm një varë, nëse është përkufizu, jonë qitë kufit, mejat e tokës, edhe kjo të ashtë ditë se këtu e në vareza, nëse vetëm edhe një vorë ka, ndalot edhe nuk bën aty me u falë, se pastaj mësohë njerëzit edhe e marën si vendfalje edhe kur ka ma shumë vareza. Përjashtim, thamë, fillim, një namaz bën përjashtim, bën me u falë në vareza. Cilë është taj namaz? Namaz i gjenazës. Pra, kjo namaz, edhe pse ka, po pak jonë ata djetarët që të thonë se namaz gjenazës nuk është namaz, por e kundër ta është namaz. Ka tekbir fillestar, hynë me tekbir fillestar, del me selam. Lexohet fatiha, ka dua mrena në këtë namaz. Pra pa kur farë dyshimi se është namaz. E argumenti, cilë është argumenti se bën me u falë, është argumenti rasti kur një grua e cila vazhdimisht e ka pastru vullnetarisht xhamin, as vlera të mëdhaja ka arrit ajo, te ka Allah azza wa xhel, sa që kur disa ditë kanë kalu edhe nuk e ka pa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka pyet ku është ajo, i kanë thonë ka vdekë Haris Gullah, pse s'më keni tregu, vdish natën, nuk deshtëm me të shqetsu natën. Pra ka vdek natën, e kanë pregadit, e kanë lojë gjenazën, e kanë qëfinos, ja kanë fatë gjenazën edhe kanë varos. Natën. Namazi, gjësirë varimi, botë sa ma shpejt.
ditën, natën. Kur natë ko, pa drita, e kanë varus natën, mu tash, hala ki kushte shumë ma të valitshme për me kry një diçka të ti. Edhe pasaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hajde tregomani ku është, po është dorë, edhe pse është natë, është dorë me zgju dhe me ardhmë afar. Pse? Sepse ajo e ka meritu diçka të këtill me faktin se vullnetarisht e ka pastru xhamin. Edhe kanë shku i kanë tregu që kjo është vore e saj, edhe e ka fal edhe një herë namazin e xhenazës së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Dhe këtu argumentohet edhe me këtë hadith diçka tjetër, të na s'ka pëndohet shumë, po e vonojnë sidomos verës, në cëtësi e madhe, gjenazja prishet, po e pres djarin, po e pres motën, po e pres qikën, zdikon, dherë sa atë vjen për jashtit. Nuk bon me prit ashtu, e varos, e tash atë respektin e vet, e bon, sikur se Muhammed s.a.s.l.a.m. shkon të vorja fale edhe ajë njëherë gjenazë. Qysh ka bu Muhammed s.a.s.l.a.m. E kini qartë? Nuk pretë, kush ka qëllu, ka qëllu. Duhet ma shpejt me varos. I vdej, i gjallë është për mi i tokë. I vdej kërë është nër tokë. Nuk pritët. Nëse dikush, jafërm, nuk ka qenë prezent, atër aj kur të vjen, shkon të varezën edhe e falë aty edhe njerë gjenazën, namazën e gjenazës të ati të afërmit të ti. Gjithashtu nuk bën të falet, pra këto e morën vesh, e kuptum se namaz gjenazës bën për jashtim, e ta shtot i bënë të mirë, kjo qysh vlem për vdekurin varosën me falë namazin e gjenazës, ashtu bën edhe pa varosurit me a falë gjenazën në varezë. Gjithashtu nuk bën me falë namaz, s'ka shumë e logikshme, e te për të ndoshtë adhe me përmen në nevojtore, në vecej. Edhe aty nuk bën me falë namaz, sepse aty është vend i shejtanëve. Çka duhet me thonë besimtari para se me ju në ujtore? Bismillah, Allahumme inni e'udhu bike min el khubthi wal khaba'ith. Bismillah, me këtë bismillah pse? Mbrohësh, se ti e lakurish aty. Mbrohësh prej shejtanëve me këtë bismillah. Edhe kërkon strehim pastaj tek Allah subhanu wa ta'ala, prej shejtanëve, gjinëve shejtan, mashkuj edhe femër. Qëtash, aty ku ka shejtan, qysh me falë namaz? Namazi ku falet? Ku ka melace? Nuk falet ku ka shejtan. Sepse, flisti shkon me të flisten. El habithat, il habithun, o el habithun, il habithat. Të flistat janë për të flistit, edhe të flistit janë për të flistat. Për këtë shkak, pra, nuk lejohet me u falë as në nevojtore. E treta, që ka përmendëm të ajë hadithi, ma pari citum, edhe në për banjo, nuk bën me u falë namaz, sepse aty njerëzit deshen edhe lakuritëson, edhe për këtë shkak nuk lejohet me u falë në ato vende. Janë edhe, është edhe ahri i Po nëjësis, po e ndërprim këtu, ahri e shtalla e deveve, po këtu nuk ka deve, vetëm kalim dhe e përmendim, por këto e lonë për dersin tjetër, insha Allahu Teala, me shka përfundojmë duke lutë Allah Subhanahu Teala, që me në ndryqu rrugën e drejt, me në bu për atyre cilë të pasojnë sunetin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe gjitha vepra tona me në mundësu me bu për hirtë Allahot Azzawajal, që kështu me qenë edhe të pranushme tek Allahu Subhanahu wa Ta'ala, u sallallahu ala nëbjene Muhammedu ala ali u sahbi e gjmin, u ahi u da'wana, elhamdulillahi, rabbil alemin.